Përshëndetje tonë mirë se erdhët edhe në një vlog këtu jena me Endritin. Jena të shku në Prishtinë. Që që akon bo, ju më hini rrugë ku është ndalume. Edhe tash ju më hini një 5-6 kere në basme. Shumë. Që, tonë jenë të gra tona. Që? Jo rrugë, që tash kur... Që është ndalume. Që tash kur delë që një a tona, unë e vazhdojë pe drejt. Vështë që... Tash a i ka koqit. Sa kere orë për masë. Që, unë e vazhdojë pe drejt. Për që ja vjen dikush në pas me i për. Që me bove të baj, tani, të shkish kështu. E, tash na duhet me dola tona, edhe na. Që që pas i kur vinë, që kur vinë? Nuk mu i mi pa. Që anë ti, i kështu. Ku pas i që e kënë gullë flisht? Sët, na përshkojmë që të paret që i këmë fitu. Me nëzirë kesh. Me nëzirë kesh, edhe me hongër, unë e kom hongër, këj s'po hanë. Këj kur po qotë nuk po hanë. Nuk di pse e ndritë që shtu une, po t'ja fësë si të qona, a kesh unë, a s'kesh unë, e di që gjatë ditë s'kom obligime, kështu që nuk du më mendu të na përpukë, si të qona, me një arë o bukë e krytash, derin të të mbramje, s'ka buk. Kjo e ndriti ka 5-6 orë mund me ndajt, mës me hongër. Pisa e mërë pa që shtu? Muna të një tjashti. Ishalla kua far peshki, muna që të rrugës, me qutë gratis nga dhe i Prishtin. Shmo shiet pas ka diqka me? Gjetë kur shkoj kështu, ato jo në tona. Atash, po s'ka ka ndiqka. Kështu që na e na njësë në Prishtin, edhe në Prishtin kena me bo pak do gjirime, edhe mi u të regu se edhe njerë mi u thonë fanderit për turnir. Fanderit. Edhe njerë e këshirën i që është do këtë kampioni. Kampioni i sëtë shumë edhe nështë kampioni i ardhë shumë, nështë. A, sigur të thëmi, sigur, sigur të i. Tonë kanë thënë sigur, kur kush nuk ka thonë për musë, unë e bërë. Ja, ba, s'ke. Po jo një me mu. Nuk e lëshoj tjetërin, su gjukë i se lëshën tjetërin. Edhe në kry. Po, e di unë e pëse s'me lëshën të tjetërin. Pëse, ba, s'ke? Se ku mu konë qmimi ma i lartë, nështë. E nuk e tjetë të shëtë. Shihim Prishtin, a nështë edhe para Prishtinë, nëse shohim diçka interesant, e ngjyrojmë. Edhe diçka këtu jena në Prishtinë, ulem me hongër bukë, po e kena një surprizë për vllaun e Endritit, më ia ble kartelen grafike 10-16, ai nuk e din edhe do na më ia bëj surprizë tash kur shkojmë, vetë që na duhet prit njëherë me na pruçat grafiken, edhe tona do më bë me ngjyru reagimin e vllaut Endritit, ai absolutisht nuk e ka kur fare ide se Endriti do më ia ble kartelen grafike. Boft mirë bat. Jena të hongër shto, të e festu, të e festu, që kena fitu. Si qa këshirë, si qa këshirë pisi njësa. Rasisht dhe pove. Rasisht dhe pove, ha? Që shtu e nga në princë, kafe të e prit njerë me nga pru modlin. Ha? Ma shpejt, e, s'pa më nëzajt. Ma shpejt. Sot është dita e me e parë, sikur kampion i Fortnite-it, official, kështu Kosovë dhe Shqipëri. Oh, nice. Apo të vjeni nati edhe ile? Jo, dhe bërës. Salut. Salut. Ma mërmenja se pak po të vjeni nati. Nuk bimi u marë tonëve. Këtë qëto që i kini po që në të bo, këtë pi kampionatit e kena. Kampionati Kosovo-Albania. Salut. Prendrit, une e di se nuk ome zgatë shumë kjo kohë që une e më kampion. A më deri se zgatë, duhet me festu. Knaqo, bacë. Duhet më knaqë. I lirë më knaqë. A jo me lirë? I lirë, knaqo. Deri se zgatë, duhet me festu. Êshtë të vërtet.
Edhe unë e kra bot një të shrim, që tu jena për momentin jo, në gatka jena për momentin. Jena që tash që tu jena të shku në tilt të towers. Këto jena për momentin të aeroporti, e kena kry punën, që ku është kartelja grafike e ondit, bashdo na me këqyrë, qysh po tonë me reagu ky ondi, avavavav, po me bo off-off. Off-off, e mirë, demastik, është 10-6 gigave, ondi ki mu knoqë po shpesoj, po qëtash dhe pak kena me tapo ty reagimin. Kështu që leni like nëse kini qef edhe juve mi u gëzume një kartele grafike dhe 60. Unë jëmë nërë të banë. E di që shumica për ju jeni të thonë qëtash të kësha pas një vlasë si kur e ndriti. Sa me mu? Unë jëmë nërë të banë, kështu që më duhet me hek, tash telefonin për dores, edhe me vazhdu derin pej, kismet kur prim pej, e shtim ondin bas, ose di ka ku ka dreqim se kur prim pej. Bo, dhe jo bojmë një video Fortnite. Bo, se kur prim pej, nështë ta ku mu bo tërë, nuk ku mu pa, na duhet drita, di ka, ose une, nëse him të ti ndugoj, une mu i me hi me kese në dorë, a i nuk e tin kur gjohet, edhe ullim aty. Ja boj kishe e kumar një pjesë une, ja boj qështu kishe une e kumar qatë pjesë, edhe veç ku tja qesë të tavërinë, Čeku i ki këto, prej e dritit, prej vlog tënë. Pra hajrë t'ko. Që duhet me orë me bleqësi. Sko. Tërë. Gjetski. Gjetski. Shijem pej. Ka është këna një këto, mëra? Ku, shumë shpejt me këto. Garat, paski, garat këto. Dhe e pati si nga është. Shijem pej. Këllë vlog ti. Se kom thonë edhe ta shumë shpejt. Ta shumë shpejt edhe Andi edhe këta këna mu përkoshtu ma shumë me vloga edhe me lojna e me krejta, pëdim? Që të e më përkushtu. Ju që nuk e dini që kjo është Andi, vlavi e ndritit, na që sërë dhe mpej, që ko është ndriti. Kështë, Andi, a ke dugoj ti sëtë të nditin? Na, kampiona, a e din se më bu kampion? Kampion i Fortnite, dhe ka e din. A e din? Po. A e din? A pëllun ti Fortnite? Pak, po. Pse? Disa të blen një grafik. Qëfar grafike? Grafike. Kartet grafike, pa s'ki se, ja kom letu këmë vetire, po vishë edhe grafika. Ej! Si t'ja blem qatë grafike, edhe tani, edhe kjo në vjen tani aty. Tana, ju dytë mundeni në vojdo. Edhe video, video 3 apo vinë. Zërma kesen që ty. Ha. Zërma kesen. Ama ko? A herë me maraj. Po, e pas ka rrullë ku letë ishtu. Ama kesen. Qaj një minut. Ama, që kjo është grafika për ty, ta ka blenë driti. Po, është një zata. Qele? Qele këqyre? 10-60 e ki. Qele? 10-60 e ki. Qele? Qele? Ha? 10-60 giga është. Ha? A, për të bëzere. Ej, falendje shumë. Se ka prit, bat s'ke ka në zonë, se ka shumë, alojnë se ku prit. Ha? Kjo është vlogi qërë është i kusat që, ha? Falendje shumë për juve. A, mirë? Se kam prit. Se kom prit, ola. A, gjithë shka në regull, këtë dhe falendje të vlog. Falendje shumë për shuarin. Ja, për shuarin të lidhe edhe kështë e njerën dhe të lunë. Falendje shumë për juve. Dhe pas ki kytë në vjen grup, official. Official, kja. Mësë i dhe 60 e ki, 6 giga, veqruje po të bjen tash. Ja, ja, ja. Film është. Shije me, e ndrit. Ja, pisa u bëj. Shije. Falendje shumë edhe herë. Hajnë. Tung, shpesoj që ju ka pëlqy që kjo video e këni pa reagimin e ondit, u kallë njeri para me ndo ondre ka pasë dhe e kalut, e ndritin me mujtë mja bodi qërë se aj nuk meret vesh fort me kartela grafike edhe këto, me kompjutera edhe e kalut e ndritin të mindimu e ndriti i ka thonë, haj se këqyri mu ishë me bodi qka, u nuk i ka thonë për shambull datën, kur ko me ble, edhe ky, edhe unë e ndriti sa di nakon në Prishtin, kena kry pun, edhe e kena gjetë një qatë kartel grafike, e ka marë, edhe e kini pa reagimin që shu tranu njeri, veç më tha e ndriti, kur gjo nuk ka reagu në kamerë, që shka reagu kur o shku në shpe, se në basë që e kumë gjiru une, su dola i kur në vlog, edhe i ka pengu ajo, s'ka mujtë mu ato ndjenjat, mi shpreja ashtu, që shduhet ta në shpe kur u i, ta si u beseke, ta ja montesha ta në kompjuter, ta u tranu njeri. Lejeni like-in për qëtë video, edhe normal e di si u kanë pëlqy, shim video në arshme, jeni matë mlej.